të fluturosh në klasën ekonomike për më shumë se 12 orë në vitin 2026 mund të duket si një eksperiment për privimin e shisave. Megjithatë, ndërkohë që shumica vuajnë nga dehidratimi dhe zhurma, udhëtarët e eksperiencuar përdorin 17 strategji taktike që kompanitë ajrore nuk I shpallin. Kështu që përgatitu, sepse pas kësaj, mënyra jote e udhëtimit do të ndryshojë përgjithmonë. Le të fillojmë. Këshilla numër 17, sekreti I korridorit në bllokun e mesëm. Ky është këshilla që do të ketë ndikimin më të madh në pushimin tënd dhe, për çudi, është më pak e aplikuar. Në avionet me kapacitet të lartë, si Boeing 777, konfigurimi është zakonisht 3-4-3 karrige. Shumica luftojnë për dritaren, por profesionisti I vërtet rezervon një vend në korridorin e bllokut të mesëm me 4 persona. Logjika është matematikore, në korridoret anësore, personi pranë dritares ka vetëm një mundësi për të dalë, të kalojë mbi ty, por në bllokun e mesëm, personi në mes ka 2 mundësi për të dalë. Kjo statistikisht zvogëlon mundësinë që dikush të ndërpresë gjumin tënd me gjysmën. Këshilla numër 16, lufto lodhjen nga zhurma në kabinë. Zhurma konstante e motorëve arrin deri në 55 decibel, duke detyruar trurin të punojë intensivisht për ta filtruara. Kjo shkakton një lodhje të padukshme, por të vërtetë. Në vitin 2026, kufjet me anulim aktiv të zhurmës janë të detyrueshme. Mos I përdor vetëm për muzikë, por përdori për të krijuar një oazë të heshtjes. Duke heshtuar frekuencat e ulta, do të zvogëlosh ndjeshëm lodhjen mendore. Këshilla numër 15, hacks për ushqimin e veçantë. Për porosit një ushqim të veçantë gjatë rezervimit, vegetarian, kosher ose pa gluten. Këto pjata gjithmonë serviren më parë se shërbimi I zakonshëm. Ndërkohë që pjesa tjetër e avionit pret që karroca të lëviz ngadalë, ti do të kesh mbaruar tashmë dhe do të mund të shkosh në tualet para se të formohen radhët e pafundme. Gjithashtu, zakonisht janë më të lehta për t'u tretur në lartësi të mëdha. Këshilla numër 14, harta e ngrohtë e Seat Guru e përditësuar. Asnjëherë mos zgjidh një vend bazuar vetëm në hartën e kompanisë ajrore. Në vitin 2026, kabinat kanë ndryshuar. Përdor mjetet e jashtme për të parë hartën reale të avionit tënd specifik. Shmang vendet pranë tualetit, jo vetëm për erën, por edhe për dritën konstante dhe zhurmën e dyerve. Kërko vendet e gjelbra, që zakonisht kanë disa centimetra ekstra për shkak të formës së trupit të avionit ose mungesës së kutive të argëtimit nën karrige. Këshilla numër 13, profil biometrik dhe radhë të shpejta. Në vitin 2026, biometrika është miku yt më I mirë. Regjistro fytyrën dhe pasaportën në aplikacionin e kompanisë ajrore 72 orë para. Kjo të lejon të përdorësh dyert biometrike dhe të shmangësh radhët masive. Më pak kohë në këmbë në aeroport do të thotë më shumë energji për ajër. Këshilla numër 12, sistemi I çantës së mbijetës. Kur mos ruaj esencialet tuaja në kompartmentin e sipërm. Përgatit një çantë të vogël me kablot e karikimit, baterinë portative prej 20.000 mAh, balsamin e buzëve dhe maskën për sy. Kur të ulesh, vendos këtë çantë në xhepin para teje. Kështu do të shmangësh ngjitjen dhe shqetësimin e fqinjëve çdo herë që të duhet diçka, duke ruajtur zonën tënde të komoditetit të paprekur. Këshilla numër 11, hidratimi celular dhe elektrolitet. Ajri në avion është më I thatë se në Sahar. Pija e ujit nuk mjafton, sepse trupi e heq atë shpejt. Në vitin 2026, shto tabletat e elektroliteve në ujin tënd. Kjo ndihmon qelizat të mbajnë lagështi, duke parandaluar tharjen e lëkurës dhe irritimin e syve kur zgjohesh. Këshilla numër dit, brezi I sigurisë mbi batanijen. Fluturueset duhet të zgjojnë ata që nuk kanë brez sigurimi të dukshëm gjatë turbulencave. Nëse mbulohesh me një batanije, lidh brezin e sigurisë mbi të. Nëse ekuipazhi sheh buckën e metal të mbyllur, do të kalojnë dhe mund të vazhdosh të flesh qetësisht, edhe nëse ka lëvizje në ajër. Këshilla numër 9, çorapet e kompresionit mjekësor. Në 30.000 këmbë, presioni bën që këmbët tuaja të fryhen. Çorapet e kompresionit ndihmojnë që gjaku të kthehet në zemër. Kur të ulish, këpucët do të mbeten po aq të rehatshme sikur do të dilje nga shtëpia dhe do të shmangësh rrezikun e trombozës venoze të thellë. Përpara se të vazhdojmë, abonohu në këtë kanal. Na ndihmon shumë me një klikim të thjeshtë.
Shkruaj në komente nga cilat qytet apo fshat na sheh, sa vjeç je dhe ku do të doje që të ishte udhëtimi yt i ardhshëm. Këshilla numër 8, termos inox. Harroni gotat e vogla plastike që rrëzohen me çdo lëvizje. Merrni termosin tuaj të mbushur bosh nga marka si VTI ose Stanley. Duke qenë i bërë nga çelik inox me izolim vakumi, mban temperaturën për më shumë se 12 orë. Pasi të kaloni kontrollin e sigurisë, kërkoni që ekuipazhi ta mbush me ujë të nxehtë ose çaj. Mbajtja e një pijeje të ngrohtë pranë jush të lejon të hidratosh sipas ritmit tënd, pa pritur karrocën e shërbimit. Këshilla numër 7, sinkronizimi i dritës para prah. Jet lag nuk është lodhje, është një çrregullim biokimik i dritës. 2 ditë para nisjes, rregullo ekspozimin tënd ndaj dritës diellore sipas orarit të destinacionit. Në vitin 2026, ka aplikacione të inteligjencës artificiale të avancuar si time shfter që krijojnë kalendar të personalizuar për gjumë dhe ekspozim ndaj dritës duke analizuar ritmin tënd cirkadian. Këshilla numër 6, përdorimi i shtresave të leshit merino. Temperatura në kabinë është e pasaktë dhe shpesh bie ndjeshëm gjatë natës. Leshi merino është materiali ideal për vitin 2026, sepse është një fibër inteligjente që rregullon temperaturën, të ftohtë nëse është ngrohtë dhe të ngrohtë nëse ajri është i ftohtë. Është jashtëzakonisht i butë, nuk kruhet dhe është natyralisht antibakterial, kështu që nuk mban erë pas 15 orëve përdorim të vazhdueshëm. Këshilla numër 5, ushtrimet izometrike të lëvizshmërisë. Për të shmangur ngurtësimin, çdo 2 orë bëj lëvizje të kontrolluara pa u ngjitur. Ngrije pëllëmbën përsëritshëm për të aktivizuar pompën muskulore të viçeve, bëj rreth të ngadalt me kyçet e këmbëve në të dyja drejtimet dhe kontrakto të pasmet në mënyrë ritmike. Këshilla numër 4, përdorimi i gjurmës inteligjente të bagazhit. Në vitin 2026, nuk mund të lejoni që pasiguria të prish qetësinë tuaj. Përdorni pajisje gjurmimi si AirTag ose tile të fshehura në mbulesën e çdo valize. Falë rrjetit global të pajisjeve të lidhura, mund të shihni vendodhjen e saktë të bagazhit tuaj nga telefoni juaj. Këshilla numër 3, kiti freskisë për 30 minuta. Një gjysmë ore para uljes, shko në tualet me kitin tënd të higjienës. Pastroni dhëmbët dhe përdorni një hidratues të fytyrës. Këshilla numër 2, gracka e alkoolit dhe kafeinës. Verë e falur është joshëse, por dehidraton trupin 2 fish më shpejt në ajër dhe prish gjumin REM. Nëse do të mbjetosh me dinjitet, zgjidh infuzione pa tein dhe mbaj sistemin tënd nervor të qetë për aterimin. Këshilla numër 1, përdorimi strategjik i argëtimit. Mos shiko filma aksioni pikërisht kur fiket drita. Përdor sistemin për të parë dokumentar të qetë ose dëgju shurmën e bardhë gjatë orëve të gjumit. Kjo ishte gjithçka. Tani, nuk jem më një pasagjer, por një ekspert i ajrit. Nëse ky informacion të ka ndihmuar, të ftoj të eksplorosh videot e mia të tjera dhe të më ndjekësh për më shumë përditësime udhëtimi. Udhëtim të mbar.